Adriana Matoshi dhe Ariola Demiri kanë udhëtuar drejt Egjiptit për të shijuar ditë pushimin në shoqërinë e njëra tjetrës. Vëmendje në një postim e ka marrë komentin një teksti, i cili e ka akuzuar Adriana Matoshi se përdor rrogun e postit të deputetës për pushime. Aja pas një marrë rrogën, se ju jeni një kategori e deputetve që vetëm prisni kur po del rroga, me shku me bo shopping dhe pushime jashtë, nuk jeni të vetëdijshëm se posti i deputetit është post publik dhe jo vend pune, më vjen keq që njerëzve që e kanë pasion politikën, u a keni zënë vendin, shkuan diksi. Unë kam marrë rrogë dhe pa qenë deputete, i nderuar. Për sa e mbaj mend veten, unë kam punuar dhe kam pasur, nuk e kam shtrirë dorën me lyp, nëse mos më qenë deputete, prap kam e marrë rrogë, ndoshta më mirë se jam tepër e zonja. Ja ka kthyer Adriana.